vieni vaist e fa mulia. Patre, a e di, jam duke njohur një djal, ah, më vjen mirë, kjo është një që mirë, po, po, e jam duke njohur dhe bëjnë do një shëtitje dhe kemi pirë një kafe bashkë dhe prifti shekë që sytë e vajzës janë me formën e zemrës. Kjo vajzë kthehet mbas një muaj. Patre, a e di, kemi një pëlqen shumë të fort, kemi krijuar një lidhje, më pëlqen shumë, patre, ah, më vjen mirë, tani përpishu ta njohësh, të rritesh bashme të po, patre, po, po, po. Kalon një muaj e tjetër, vjen vajzat e prifti dhe i thot, padre, më pëlqen shumë, jam i dashuruar, a mund ta kryej marrëdhënien? E çfar mund të thot, çfar duhet të thot një prift para kësaj pyetjeje? Atjer, se pari, partneri yt ka nevoj për të ditur nëse mund të beson të këti, nëse mund të ketë me të vërtet besin të këti. A keni bërë ndo njëherë një shëtitje duke folur me të vërtet nga zemra? A e di ti se cili është ushqimi që i pëlqen më shumë? A e di se cili është libri, filmi që ka parë që me të vërtet ja ka prekur zemrën dhe i ka pëlqyer më shumë? A e di ti gjitha këto, a i ke hapur zemrën ndaj ti, ndaj saj, e ke thënë se çfarë mendon, çfarë dëshiron nga jeta? A e di ti se cilat janë frikat dhe gjërat që më shumë e shqetësojnë jetën e ti? Do më thanë, a ekziston më të vërtet një njohje mes jush? Sepse, a e di, ajo që ndodhë sot është që kemi smartphone-in, laptopin, kemi shumë mundësi për të komunikuar, Instagram, WhatsApp, Facebook dhe shumë mjetet të tjera që unë asë nuk i njohë, por ajo që duket disa herë, duket se nuk ka një njohje e vërtet. Do më thanë, mjetet e komunikimi janë shumë fishuar, por a njohi më mirë të tjeret, nuk duket se kjo është e vërtetë. Ai, ajo, ka nevojë për të ditur nëse mund të ketë besim tek ti, por për të pasur besim tek ti, është e nevojshme të njiheni. Prandaj, momenti para martesës, koha para martesës, është një kohë shumë e mirë për të komunikuar, për të folur, për t'i thënë tjetrit se kush jam, çfarë dëshiroj nga jeta, cilat janë frikat e mia, si e shoh botën, e konsideroj hyjnë në jetën time, çfarë ëndërroj të gjitha këto. Është momenti i të vërtetës. Padre, a mund të kryej marrëdhënien? Për para janë këto pyetje. Ai, ajo, a mund të ketë besim të këti? A njiheni me të vërtet? Së dyti, sigurisht është e bukur të bësh dashurin, por ai, ajo, ka nevoj për të ditur nëse ti do t'jetë i vetmi, e vetmja. Imaginon që ti ke e kryen marrëdhënien, të pëlqen shumë, dhe në fund të marrëdhënies së partnerit të thot, unë dëshiroj ta bëj edhe me një person tjetër. Si ndihesh? Ai ka të drejt kur dëshiron të dië që do t'jesh i vetmi, e vetmja. Ashtë përgjithmonë nëse unë të bëj një dhurat ty, pastaj nuk mund t'a kërkoj mbrapshtë për t'ja dhe një person tjetër. Ai ka të drejt për të ditur do t'jetë i vetmi ose e vetmja dhe e lidur me këtë çështje, është një çështje tjetër. Sigurisht, e lidur me këtë çështje, është një çështje tjetër. Nuk është e vërtet që seksi i zgjidhet gjitha problemet. Nuk është e vërtet që nuk do të ziheni asnjëherë. Është e vërtet që do të vijë momenti i vështirësisë, ndoshta edhe momenti i sëmundjes. Prandaj, ai dëshiron të di, a do të jesh pranë meje kur do të sëmundem? A do ta mbash dorën time? A do të më jesh afër në momentin e vështirësisë? Edhe kjo ka rëndësi. Padre, a mund ta kryej marrëdhënien? Atjer, para se të gjithash, a mëndon që do t'jesh i vetmi e vetmja për të? Dhe, në momentin e vështirësis, në momentin e sëmundjes, a je gati të jesh pran ti, të jesh pran saj? Sepse njohja dhe dashuria janë baza e bashkimit të trupave, janë baza e marrëdhënies seksuale. Dhe, së fundi, imaginoj që ke parë në sy shumë shpesh, vërtet, keni shëndruar në heshtje duke parë njeri tjetrin në sy, çfarë ke parë në ata sy? Ndoshta ke par butësi, ke par ëmbëlsi, ke par dashuri, ke par sublimitet. A i ke par fëmijet në sytë e ti? Nëse ke par fëmijet në sytë e ti, atjer ke par të ardhmen. Dhe nëse bashkë me këtë ke par mes jush edhe personin e Jezusit, atjer ka shumë mundësi që kjo lidhje do të funksionoj, që kjo dashuri do të vazhdoj. Padre, a mund të kryej marrëdhënien? Vajzë, djalë, kam disa pyetje para kësaj. Përpishu të përgjigjesh nga përgjigje pozitive të këtyre pyetjeve, varet njohja dhe varet dashuria. A e njeh me të vërtet? A ke besim të këti? A i ajo të njeh me të vërtet? A mund të ketë besim të këti?
a shpreson të, a je gati të jesh afër ti, afër saj, në momentin e vështirësisë, për shembull në momentin e sëmundjes, nëse ai ajo do të të trajtoj, a do të jishe gati për ta falur dhe për të vazhduar lidhjen tuaj, dhe akoma, a i shek fëmijet në sytë e ti, në sytë e saj, dua të bëj dashurinë me ty, por përpara kam ndonjë pyetje. Miru pafshim.